Gratë në parlament dhe gratë në politikë nuk janë kukulla, janë qënie njerëzore me dinjitetin e tyre, kanë iniciativën e tyre. Me këtë qëndrim, Aleanca e Grave deputete ka hartuar disa propozime për ndryshimin e kodit elektoral për zgjedhjet vendore të 21 qershorit, që kanë gjetur edhe mbështetjen e krereve të gjitha kave politike. Një falënderim ton për krerët e partive politike kryesore në vend, për kreun e parlamentit, për kreun opozitës, kreun e majorancës, të cilët kanë qenë absolutisht dakord dhe kanë mbështetur këtë iniciativë të Aleancës së Grave, me qëllim rritjen e pjesëmarrjes së gruas në këshillat bashkiak, në listat shumëmërore, por edhe në rritjen e numrit të tyre në përballjen e kandidateve për zgjedhjet lokale. Propozimet e bëra synojnë të nxisin pjesëmarrjen e gruas në politikë, si dhe të vendosin një rekord në 33% të grave në këshillin bashkiak. Ndërkohë që vetë Aleanca e Grave deputete i ka quajtur risi për këto zgjedhje vendore limitin për 20%, nga 1% që ka qenë në kandidaturat kryetare gra.